Ju lumtë, vajza, ju lumtë, jeni të mrekullueshme. Qa kemi nënë, që që kërko? Qa ke? Ma paskaldar ka rikën me 90 grad. Mos ka thonë ka rikën e tiramos. Jo, i që pak dorën, letësoje pak. Ta ngre pak do lapin. Ullu? Parim dhe i shumë. Ullu? Ja, që gënë sa mirë. Ja, që gënë mirë, ja prapë. Po qekë, që qëri. Gjaj si parlament. Shokë! Jo, jo, që gënë, që gënë, që gënë, që gënë, që gënë, që gënë, Rjerë të që se kemi pusë, është kemi arru të për të lojtur. Rjerë mirë të kemi pusë të tjera. Më falë, pasit bërëm e vizohet të ajapim shpi që t'kaloj darkën sot. Atere, po se i qështë jam. Që, po? Para dy ditë është transmituam një kamrat qëtë në qytetin e Fjerit. Rruga farmacive. Po bravo, kemi sot një reagim në dorë. Republika Shqipëris, Ministria Shëndetësisë sot, Drejtëria e Spitalit Rajonal Fjerë, vendim për dhënje maske disiplinore, vendosi që t'i japi mas disiplinore. Kujt? Mjekës. Zonjë. Mjekës. Mjekës. Sonila Panajot Robo, kapaj në thojza, me dëtyr mjekë obstetër gjinekolog në klinikën e gjinekologjisë, bimë obstetrikë gjinekologjisë, pra në dëtyrë spitalit e në fjerë, vrejtje me paralemërim për largim nga dëtyra. Vrejtje me paralemërim. Drejtoria e spitalit e në fjerë, Antoneta Dhima. Ju falenderojmë për bashkëpunimin dhe për reagimin tua. Ndërkohë që, sinqerisht, pres dhe një reagim nga urdhi i farmacistit, sepse aty kishte edhe një moment që një farmacist shiste një medikament me thuajse gjysmë çmimi, ose gati 20.000 lekë. Po mi më thua, çfarë do ti një herë? Ai është altruist. Okej, buku. E blen me 48, e shet me 28. E lem altruizmin më një anë, kalem ke kjo pjesa e bukur. Më fal. A mund të kemi tashmë një shfaqje teatri siç është kopshti që shive, rruga bozhureve, kemi një rrugë farmacive? Do ta kemi shumë shpejt. Faleminderit shumë. Kalem ke pjesa e bukur? Cila është pjesa më e bukur për ne shqiptarët bijëruar? Cila është pjesa që ne na jep jetë, na jep vitalitet, na jep emocion, na jep të arte, na mbush me perspektiva, na mbush me racione. E di unë, ma thuj. Momenti kur rafin Brazili futbol 4-0. Cili është ai moment që ne në sytë të tanë, në dohet e artëja. Momenti kur na rref Brazili futbol 8-0. Jo. Cili është ai moment që shqiptarët si asë një kjetër fluturojnë ma të gjënë shesën si e ka me skombe, që shqiptarët kujtojnë se nga i moment jetë aty të ndëshoj 100% dhe më pas zhgënjen edhe e si me bishtin të shanë. Me lejtë sëse me lejtë, momenti ku zhysim votën kuti. Bravo! Për para se të vinë këtë kjo moment, që arë ndodhin në Shqipëri? Që arë ndodhin në Shqipëri? Me lejtë sëse, a mund shkoj pak baljën të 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 ne mbushemi me optimizëm, me prentime poshe, marim të gjithë nga një vënd pune të ri, ku mund të vjedhim miliona, kërkush nuk shkonat vënd pune për të bërë të tyre në ti. Dhe më pas, kalonë fushata, zhgënjemi. Më falë, më zhgënjësur bryllin këtu? Jo, akoma të vjedhim këtu poshtë. Do hamë me Luk Floriri, ma tje me Piru Floriri, garrush të Floriri. Kalonë gjithka. Kalon gjithçka ashtu si një uragan, si një furtunë të mëshme që ka kthyer përmbys gjithçka në këtë botë, madje edhe ne. Pa. Nuk ecim me këmbë, ecim me kokë, brapsh. Po. Ecim si gaforre. Po. E vetme gjë e hidhur që na ngel nga gjithë kjo janë banderolat, janë posterat, janë flamujt partia, flamujt krenar. Për treguar që në këtë vend ka ndaluar ora pikërisht në atë datë për të rinisur përsëri minuti i parë kur të vinë zgjedhjet e tjera. Ndiqni pak flamujt e kongreseve, e lartë më lartë të shokë, o flamujt e kongreseve. Ke marrë një virus komunist që nuk e kuptoj nga të ardhur. Që ka pasur një dajo me ballin, pra ndaj. Ndiqeni në për Tiranën tonë, ndiqeni. Thank you.
ka bërë diçka shumë. Më pëlqen. Ej, I have a point. Yes, ka bërë diçka. Duke qënë se ne e kalojmë gjithë jetën në zgjedhje, ose në moment e zgjedhjeve. Fushata zgjedhore. Bëhet fushata zgjedhore, bëhen zgjedhjet. Po. 2 vjet jo i vot dhe jo si vodhe, op, vin zgjedhjet e bashkisë. Bravo. Jo i vot dhe jo si vodhe, op, vin 2 vjet, vin zgjedhje. Po. Dhe nga që ngjitet posteri mbi poster, mbi poster, mbi poster, kam menduar diçka. Arkeologët, mas 300.000 vjetësh, nuk do kërmojnë në përkala. Po. Do kruin poster. Jo. Jo. Do në vitin 1998 ishte filoni. Po. Vije, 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 poster, poster. Ti e pati që janë ngushtuar rrugët nga tre kalise. Po, më fal. Po, kalise. Po është zmadhuar universiteti më çun. Është. Okej, bukur. Pra, ashtu pista të qelbura, të shqyra, të coptuara, vazhdojnë të qëndrojnë për të na kujtuar që në ato ngjyra. I kanë dhënë Tiranës kolorit. Është dikush që është dikush Lumigu që vetëm lek, vetëm bëu mirë. Ore, në fund drejtët e dum vet. E dum vet në fund drejtët dhe shumë mirë na e bën. Vetëm lek sa ka harxhuar për ato posta duhet 6 mandate për t'i bërë. Ai u lumë. Kjo pra ishte një fushat e shqyr, e coptuar nga agentët atmosferik. Shiu, era, bora dhe breshëri. Më dhimë se në ato flamurë. Ne njerëzit akoma nuk i kemi shyër. Dhe me sa sho, do t'i shyëm do t'kur, sepse nga ka nejgjur dhëmbët, nga ka nëmë e këm dudat, si ata plejsh të vjetër. Unë e kam bledhu flamurën, e kam bërë tumë. Po, kujdes mos i ulë sipër. Më fal, e kam vendosur pas vere. Vetëm se dikush problemi këtyre. Ta ndryshojnë sloganin më të keqen. Më fal, në fillim ishte tunde votën. Shkunde. E vesha bluzën. Shkunde më shkunde. Hop, doli tjetra. Tunde më be e ke. Bardhë tunde. Ja be kja gjithë kokës. Doli slogani tjetër. Me duart pastra. Hop, bluzën unë. Grup rilindje këtë tjetëri. Jo. O, flamurin unë pas dere. Qa do shpimi? Sa flamu i kemi shpimi nënë? Lotër i ka fut poshtë krevatit. Po, qytetari është i pari për para, ose për para atje. Është i pari, po nga fundi. Aha, bugur. Atere, ishte një shka për sonde në të natë premte. Kalofshi një fundjavë të bugur, bëfshi qef. Do të akomi për sëri ditën e hënë? Së që di që të ashtë kalin dy njërës më mbrapa nesh. Po, ja, vërë, ja, ja, ka njërës të shkam punë në atë dhënë qenë. Do të akomi të hënë të dashumiq dhe atëherë, puç, puç. Kolo puç, 3D vajzat, fishkëve, fishkëve.